الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد الله عز وجل أفعلن درم Prej ti falë dhe ndim kërkojmë salavatet dhe salamat i hadërgojmë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, familje së ti të ndërshme, shokve ti fisnik dhe gjithë umetit të ti dhe në ditën e gjykimit. Sot do të vazhdim me meselen e kazajës së Ramazanit. Elhamdulillah, Allahu azza wa jall shumicës së muslimanve va ka bën nasib dhe të mundshme që të agjërojnë muajin e Ramazanit. Por se kemi një pjesë të muslimanve të cilët nuk patën mundësi me agjeru muajin e Ramazanit për shumë arsye, dhe sot do t'i përmendim arsye të cilët arsye kam prish Ramazanin dhe mënyra se si ato bëhen kaza. Kaza e muajit e Ramazanit bëhet do tëtë në dy mënyra. E para mënyrë apo e para formë është që muslimani të agjerojë Ramazanin ditë për ditë. Dhe kjo është për ata të cilët do të thotë sebepin e mos agjërimit e kanë përkohësisht. Ku thotë Allahu Azza wa Jall, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar." Dhe kush prej jush është i smur me ndonjë smundje, cila smundje ka ilaç, ka shërim. Dhe shpreson se së shpejti ka më kaluaj problem. I ka rënë shtypja përkohësisht, i ka rënë ndonjë grip, ndonjë virus, dhe smundja e cila do thotë është e përkohshme, ka thi komën, ka thi dorën, dhe e ka patjetër për shembull që të merr dhe të konsumon medikamente, të cilët medikamente shërbejnë për qetësimin e trupit i tij dhe kështu me radhë. Atëherë këtë rast themi kjo smundje është e përkohshme dhe smundja e cila ka ilaç, dhe se muslimani këto ditë të cilët i ka kaluar pa agjerim, duhet që ti bëje kaza. Grupi i dytë njerëzve janë me smundje të cilët smundje nuk kanë ilaç, dhe ato mos agjërimin atyve e bëjnë kaza me pagesën e Ramazanit. Ai cili ka ndonjë smundje të rëndë e cila nuk ka ilaç njerë për njerë, e cila nuk ka ilaç njerë për njerë, për shkak se ne musliman duhet ta kemi një bindje. Siç ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Ma anzalallahu da'an illa nazala bihi ad-dawa." Illa l'maut. Thot nuk ka smundje të cënë smundje Allahu Azza wa Jalla ka qunë këtë dunjo, e për atë smundje Allahu të mos kishtu edhe ilaq. Thot përvec se vdekjen. Punë ose disa smundje nuk kanë ilaq për momentin, sepse ne Allah se kimi gjetë, jo se nuk eksiston. Aja eksiston ilaqi, ama ne Allah se kimi gjetë. Allah nuk i kimi mësu atë ilaq. Edhe për këtë shkak, për ata të cëtë Allah se kanë gjetë ilaqin, mos agjërimin e tyre e bëjnë kaza me pagesë. Sikur se domethën kanë paguajt fidje gjatë muajit të Ramazanit, kanë paguajt fukara, kanë paguajt domethën aty ku va ka marr mendja se ja vlen të paguajt mos agjërimi i tyre. Edhe tham se ajo paguajt ditë për ditë dhe për ditë ka një fukara. E shtash pointi është këtu. Ata të cilët Allah se kanë paguajt mos agjërimin e tyre, Allah se kanë bë kaza, të përshpejtojnë sa më shpejt me e pagujt. Dhe ata të cilët nuk kanë agjëru gjatë muajit të Ramazanit, për shkak të ndonjë smundje, për shkak të ndonjë seferin, ndonjë udhëtimi, atëherë themi më njëherë duhet me fillu me kazajen e ditëve të Ramazanit, të cilët ditë na nuk i kemi agjëru. Dhe se muslimoni nuk e ka të lejume që ketë me shti, me vanu, nuk i ka të lejume që ketë do me thonë me elon në asgjon. Dhe se dhe themi nëse dikush nuk ka agjëru gjatë muajt të Ramazanit për shkaqe, për sebepe të arsyshme të cilët i pranon feja, i pranon shëriat i stam, atër du që sa më shpejt të filloj që t'i banë në kaza ato ditë të cilët dit i kalon, ditë për dite. Nëse kalon një ditë nuk i ka agjëru, atër e manë në kaza një ditë, që ta qoje në vend çka obligimin e ti që e ka pas ndaj Allahut Azza wa Jall. Pse themi kështu? Për shkak se nëse në Ramazan ke pas arsye dhe sebeb, që ti thësh o Zot, unë jam i smundë, sot duhet me hongër,
Shtash kur kaloi Ramazani, kur ti ushnoshe, sebepi kaloi, arsyeja kaloi, uzri u kry, dhe shtash dush mi përvejn krat dhe shta më shpejt, me kry agjerimin tënt, apo me la borgjit tënt të cënë borgj, e kelon pa la. Pa marë për arsy se a i kiprish Ramazani në fillim të Ramazanit, apo e kiprish agjerimin në fund të Ramazanit, apo në mes, dhe kazaja duhet mu bo, do më thonë mu agjel, jo mu edjel. Për qatë kazaja e Ramazanit është mu agjel, është kazaja e të duhet mu kry më njëherë. Dhe nuk ban, dhe nuk është, do më thonë prej tërbije së muslimone që të avanoje kazaja. Dhe këtu do të përmendi, si sebep i vërnimit të kazas, një problem që na e kemi do të të sidomos me një pjesë të gjematët të cëtë janë pak matë më shumë. Të cëtë i kanë bo, bejgi do vjetë, a më kur tullisht të vetish, kur je konë në ushtria, ke majtë Ramazan? Jo, se ku majtë Ramazanin. A ke la, a ke bo kaza Ramazanin që se ke majtë? A la, se ku më bo kaza. Donë të sot, të njëtën e vetë ka gjëru, a ma i ka ra dy Ramazanit jetë në ushtri, si do mas më herët kër është konë ushtria ka 18 mujë, 20 mujë, 24, kojë di unë e sa, do të i ka ra me mbejtë në ushtri dy Ramazanit, edhe dy Ramazanit i ka ala barqë. A i ka bo 50 vjet, i ka bo 70 vjet, i ka bo 40 vjet, ala se ka la, kazajen e Ramazaneve që jakon i rijat herë. Pse, për shak se janë lonë në zxonë kazaja. Dhe askush të mos mendoj se pse e ka lonë Ramazanin në shtrinë në atë vakt, askush të mos kujtoj se Allah Azogjer s'ka me alip në ditën e kiametit. Ka me alip, nëse hoxha në atë vakt të ka thonën se lejot me prish Ramazanin për shak se e në shtrinë, a i të ka thonë se ato ditë dushmimajt edhe kaza. E këto është problemi se na e marim një pjesë të fetfas të hoxës, a pjesën tjetër 50 vjetë e harojmë. Se a i hoxë në atë vakë kur ka thonë në banë me prishë pëse ti e në ushtri, se ushtria e ka atë rëndësin e vetë, e ka atë problemin e vetë, plus dhe të të shumica e muslimanve në atë vakë të jakon në ushtri në komunizmit, që dhe të të kashni edhe me zalë me prishë Ramazanin, jo vetëm në ushtri, për edhe në klasë edhe në shkollë. Atër ki pas uzër, ki pas arsye. Pse pse të ka thonë hoxha se banë qështu me bo? E shtash, kur ti ki mundësi me bo kazan, pse nuk e banë kazan? A me ndonë se pse kanë kalu 20 vetë, Allahu Azogjel e ka haru mos agjerimin tëndë kër e konë në shtri? Obligimi dhe detyra e kryerë së kazas në betet në bisupat e tuja. Për këtë shak Allahu Azogjel sa tu ale ledhini u t'i kune hu, fidjet u ta më miskin. Edhe ata të cëtë nuk kanë mundësi me agjeru, të cëtë janë të smund, kanë arsye, ata japin fidje, e pagujnë. Edhe nuk banë me pagujt Ramazanin, ata të cëtë s'kanë majt Ramazan në ushtri, e shtash duke pas në të dënë me pagujt me pare. Pse është, do më thonë, starodelo, thimine. Pse është punë e vjetër? Jojo, s'ka starodelo në shëriat nuk ka punë e vjetër. Nuk ka mati akon 30 vjetë edhe ajo pun nuk ka haru. Jo, du është me imbajt dit për dite, nëse ke prish Ramazanin 30 dit, që shtash, edhe pësi kanë kalu 20 vjetë, 30 vjetë, du është me fillu me la atë bërç. Edhe këtu do të temi, do të ndalmi të disa musliman, të cilët fatkecisht duke pas mundësi me majtë Ramazanin, duke konë të shnosh, duke konë rahat, duke pas shnet, ata se majtë në Ramazanin. Qka me bo ma ato musliman? Musliman të cilë ndoshta ne edhe i kimi kritiku pak gjatë muajt të Ramazanit, ndoshta edhe ju kimi thonë dë një fjalë pak matë sërtë, ama krejt, ajo është bo për shak të dashuris ndaj tëre. Për shak të keqardhës që kimi pas ndaj tëre. Dhe nëse dikush vjen dhe pyt, sikur se ndodhë, vjen dhe thotë që o hoqë, jam konë ishnosh, kesh i fort, u mashtrova, e prisha Ramazanit. E prisha 30 ditë Ramazan, asë një ditë se kam majtë. A kemi kësi raste? Kemi fatkeci kësi raste. Vlezër ton, gjëmatli ton, shok ton, nipate ton, demte ton, pa më parasish kush shka e ka. A më nëse dikujt i ka ndodhë kështo, edhe nëse dikush në pyjtë kështo, atër gjevapin ja themi kështo. E para se me nishti mi majtë ato ditë, dush me botibet Allah Azogja. Se ki bo një gjuna shumë të mazë, e ke thi hurmetin e Ramazanit, e ke prish në derin e Ramazanit, edhe qka nuk e ke qunë në vend
urdhrin e Allahut subhanahu wa taala, nuk e ke qenë në vend farzin e Allahut azza wa jall, ke lon një farz shumë të madh të fesë. Po sidoqoftë, dera e tybës, dera e pendimit çelosh deri në ditën e Kiametit. Ma se dedi s'ka dalë për perëndimin, prej perëndimit, s'ka lind për perëndimit, atëherë Allah ki kohë dhe mundësi që me bo tybe. Themi atyve, pendohu sa më shpejt. Ban tybe pse nuk e majtë Ramazan gjatë ditëve të Ramazanit, edhe pse ke pas mundësi. Sa më shpejt me bo tybe ato musliman. E dyta themi, qëto ditë që nuk i ke majtë, qëto 30 ditë, duesh me i majtë ditë për ditë, 30 ditë. E treta themi, se se vapin e muaj të Ramazanit, kur s'ki me emrin. Vetëm borgjin ki me la. Borgjin ki me la, dhe s'ke me dhonë logaritë Allahu Azza wa Jall për obligimin që e ke pas, apo për obligimin që e ke lon, ama çka se vapin e agjërimit të muajt të Ramazanit, gjatë ditve të Ramazanit, kur s'ke me mri? Gjemat, hesni ma para, se ka gjemat se dhe të kanë bejt të dera. Gjamio është pras para. Hesni mush një safat mirë. Dhe themi ative muslimanve sa më shpejt me botibe, sa më shpejt mu pendu. Edhe ato ditë, do më thonë me fillu, mi majt ditë për dite, edhe kur më mështë të përsërisin këtë gabim. Edhe pasemi këtë pojthemi nga kujdesi madhë që i kimin dhe ata musliman që s'kan majtë Ramazan. Pse, kur i përmendim ajetet dhe hadithet që flasin për mos agjerimin, na nuk flasmi për e natë askujt. Flasim se adojmë të mirin atimve që nuk kanë agjeru. Edhe për këtë shkak, jo rasish tash në gjumon e parë mas Bajramit, ndalmi ma ato musliman, ma ato vlezër, të cëtë kanë bo gabimin e mas agjerimit. Dhe i themi sa më shpejt bëjnë tybe, sa më shpejt ato ditë t'i korrigjojnë. Dhe themi për musliman të cëtë gjatë ushtrisë të tyre nuk kanë agjeru, sa më shpejt fillojnë që t'i bëjnë kaza, ditë të cëtë i kanë lonë, kur janë konë të ri, pa marë parasysh se qka konë sebebi, qka është konë shkaku, dhe e treta themi për ata dhe tëtë që janë konë së mund në Ramazan, e shtash janë shnosh për sëri edhe ata të njëti, do më thonën, duhet sa më shpejt që t'ja fillojnë me kazan e ditve të agjerimit të cët i kalon gjatë muajt të Ramazanit. Lusë Allahun Azza wa Jall, të gjithve të na i pranoj Ramazanin, të gjithve të na i mundësoj që edhe këto muaj që kanë bejt para neve t'i kalojmë si e si më mirë, si musliman të devotshëm dhe të mirë, ashtu si e patëm zanat dhe umësum gjatë muajt të Ramazanit, të njëjtën formë dhe mënyrë të vazhdojmë jetën tonë fetare, edhe pas kalimit të muajt të Ramazanit. E kulu kauli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh, innehu huwa al-ghafurur rahim.